Dhënset e gjimnazit Petronini Luarasi në qytetin e Ersekës përmes një projekti, pjesë e programit Shkolla Qendër Komunitare, kanë krijuar një instalacion me material druri, i cili tashmë është vendosur në qendër të qytetit dhe po tërheq vëmendjen e banorëve të vizitorëve. Në këtë projekt u përfshin dhënësit e klasave të 11-ta e të 12-ta, pjesë e klubit të matematikës, të cilët me ndihmën e mësueses dhe përgjegjëses së klubit, Margarita Qiriako, arritën të realizonin këtë instalacion. Shkolla jon Petronini Luarasi është një qendër komunitare dhe merr shpesh pjesë në projekte të tilla. Ideja për të krijuar këtë projekt ishte e mësuesesën të matematikës. Grupi i matematikës në të gjitha klasat e 11-ta dhe të 12-ta morën pjesë për realizimin e këtij projekti dhe realizuam I Love Verseka dhe Petronini Luarasi në shkollën të vogël. Nxënësit e kësaj shkolle na tregojnë se si nisi puna për hedhjen e ideve të tyre në letër, duke krijuar fillimisht projektin e deri tek realizimi i instalacionit në mënyrë artizanale me ndihmën e një mjeshtri marangoz. Pas i hodhëm idet, projekti vazhdoj duke u konsultuar me një mjeshtër marangoz dhe më pas nga ana ime, me që kam prirje pak në vizatim teknik, ndërtuam projektin e letër dhe pasaj vazhdoam me dizajnin. Pas që e projektuam në një letër izometrike duke parë se si një trup geometrik do ndërtoj, siguruam materialet e nevojshme që mundëson të lëkurshmërinë dhe krijimin e këndeve të zemrës që ne kishim si projekt. Këtë projekt ndihmuan nxënësit e klasës së 12A dhe nxënësit e klasës së 12B duke u angazhuar me aftësitë e tyre duke siguruar ngjyrosjen dhe krijimin e një trupi geometrik që ishte zemra në këtë rast. I gjithë angazhimin nxënësve gjatë një muaj për krijimin e gjithë projektit I Love Erseka. Si jeni ndjerë gjatë kësaj pune në grup që keni bërë së bashkë? Ishte një punë shumë e mirë e cila përfshiri gjithë nxënësit të cilët mund të shpallnin dhe shpallosnin gjithë talentin e tyre dhe të tregonin që vërtet e duam Ersekën. Si fillim u mendua që instalacioni të vendosej në ambientet e shkollës, por më pas nxënësit vendosën që këtë vepër arti t'ia dhuronin qytetit. Si fillim ideja ishte që ta promovonin në gjimnazin Petronini Luarasi, por më pas menduam që të promovonin Ersekën si qytet dhe menduam që t'ia bënim dhurat qytetit tonë dhe vendosëm në qendër të qytetit. Ky instalacioni ideuar dhe krijuar nga vetë nxënësit e gjimnazit Petronini Luarasi do të qëndrojë në qendër të qytetit e Ersekës, por nuk do të jetë i vetmi, pasi ata janë duke punuar edhe për projektet e tjera.